Si 10-30 vjet më parë, në dhomën e tij të gjumit është gjendur i vdekur kryeministri Mehmet Çeu, një personazh nga më të rëndësishmit në historinë 50 vjet diktaturë të sistemit komunist në Shqipëri, një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të diktatorit Enver Hoxha dhe një nga njerëzit më të rëndësishëm të asaj periudhe. 30 vjet më vonë, ajo që lidhet me këtë figurë, por sidomos me ngjarjen e 18 dhjetorit të vitit 1981, është ende dilema nëse Mehmet Çeu vrau veten, si të shkruhet në aktin zyrtar dhe në konkluzionet përfundimtare zyrtare, apo kishim të bënim me një vrasje dhe me një manipulim të asaj që ndodhi pikërisht me ekspertizën, apo me mesnatën e 17 duke u gdhir 18 dhjetori i vitit 1981. Pikërisht për të sqaruar të gjithë enigmat e asaj nate, unë kam përgatitur një emision sot që vjen për të parë me dëshmi të jashtëzakonshme, të rralla, me fakte të reja, dhe ajo që është më rëndësishme, unë kam mundur të siguroj të gjithë dosjen e ekspertizës, mjeku ligjore, kriminaliste dhe të gjithë shka, të gjitha veprime që është kryer me ngjezin e datës 18 dhjetor. Të nderuar teleshikues, kjo është dosja të cilët unë kam siguruar me materiale ekskluzive që botohen dhe vinë prerë të parë për publikun, të cilat unë do t'i bëj një nga një publik pak më vonë, por edhe me atë që lidhet me një dëshmi të jashtëzakonshme që unë do kem pasi të anoncojmë rubrikat e këtij emisioni. Në fillim do kem rubrikën si gjithmonë për emisionin Arena 50 fakte, ku do jem 50 fakte nga ngjarja e vdekjes së Mehmet Çeut, nga kyçyrjet e ngjarjes dhe të gjitha dyshimet që janë hedhur për të. Më pas do kem një koment të gjithë asaj që ndodh mbi bazën e ekspertizës që është bërë atë ditë në shtëpinë e Mehmet Çeut dhe kyçyrjen e KFOM-s. Më pas do kemi një intervistë ekskluzive të jashtëzakonshme me mjekun, me ekspertin mjeku ligjor, zotin Fatos Arito, njeriu që kyri kufomën me Mehmet Çeut atë mëngjes të datës 18 dhjetor, dhe më pas një personazh tjetër po aq interesant si Miltiad Muçi, ekspert kriminalist i cili do të shpjegoj dhe do të japi mendimet e veta pikërisht mbi bazën e intervistës së mjekut Arito. Po ndërkohë ju lutem regjistë të transmetoj inserti që bën fjalë me 50 fakte dhe dyshime që janë hedhur në këto 20 vjet për vrasjen e Mehmet Çeut. Është një kronologji e gjithçka që ka ndodhur atë ditë, pra 18 dhjetorin e vitit 1981, të gjitha dyshimet, por edhe ato që quhen përplasje tashmë për kyçyrjen e vendit ngjarjes, për kyçyrjen e KFOM-s dhe gjithçka që është marrë më vonë nga prokuria dhe nga hetuesia. I lutem regjia në këtë momente të transmitim të insertit 50 fakte që lidhen me emisionin tim për vdekjen e Mehmet Çeut në mesnatën e 17 duke gdhirë 18 dhjetori vitit 1981. I lutem regjia transmitim. Pesëdhjetë fakte nga vdekja e Mehmet Çeut. 1. Mehmet Çeu qëndroi për 27 vjet me radhë kryeministër i Shqipërisë gjatë sistemit komunist. 2. Ai mbajti edhe detyrën e ministrit të mbrojtjes dhe ato të brendshëm. 3. Mehmet Çeu ka qenë komandant i brigadës së parë gjatë luftës së dytë botërore. 4. Mehmet Çeu ishte figura e dytë e rëndësishme pas Enver Hoxhës përgjatë sistemit komunist. 5. Mehmet Çeu gjeti vdekur ditën e premte, 18 dhjetor 1981, në orën 8, në dhomën e tij të gjumit. 6. Ai banonte në vilën 31 të asaj që quhet bloku i udhëheqjes komuniste. 7. Sipas ekspertizës, mendohet se vdekja e tij ka ndodhur rreth orës 2 të datës 18 dhjetor. 8. Konkluzioni i ekspertizës së kryer atë ditë është se vdekja ka ardhur nga një plumb që ka përshkruar trupin. 9. Plumbi përkiste pistoletës personale të Çeut, tip BP-2953, prodhimi vitit 1954, të kalibrit 9 mm. 10. Grupi ekspertizës ka marrë vendim që të mos kryej autopsinë e KFOM-s. 11. Ky veprim cilësohet nga më absurdët dhe që ka lënë shumë dyshime më pas. 12. Ekspertët i shtojnë dyshimet ku thonë se autopsia është kryer ndaj bashkëshortes së Mehmetit, Fiqerete Çehu. 13. Fiqerete Çehu vdiq në burgun e Burrelit në vitin 1989 dhe autopsinë e saj e kryen po ata që bën ekspertizën e Mehmetit. 14.
Asnjë nga familjarët nuk ka dëgjuar zhurmën e qitjes së pistoletës atë mbrëmje. 15. Veshja në momentin e vdekjes ka qenë e çuditshme, këmish kostumi dhe pijama. 16. Një tjetër dyshim është fakti që shehu ka ngrënë mesatarisht atë darkë. 17. Dyshimi shumë i rëndësishëm është përplasja mes ekspertit kriminalist dhe ekspertit ligjor. 18. Kriminalisti shkruan se shenjat janë në gishtin e madh të dorës së majt, ndërsa mjeku ligjori në dorën e djathtë. 19. Sytë e Mehmet Sheut janë gjetur të mbyllur, një gjë shumë e rrallë kjo. 20. Diçka tjetër e çuditshme është se Mehmet Sheu është gjetur i vdekur me syze të vendosura. 21. Pozicioni i trupit të gjetur me jastëk të rregulluar për të fjetur është shumë dyshues. 22. Një tjetër dyshim ka të bëjë me letrën e lënë për Enver Hoxhën. 23. Misteri i parë me letrën lidhet se ajo nuk është shkruar në proces verbal. 24. Sipas Alis, letrën e kishte marrë Kadri Hasbiu dhe ai ja ka dhënë Enver Hoxhës. 25. Misteri i dytë lidhet me faktin nëse ajo ishte apo jo origjinale, një gjë e pavërtetuar ende. 26. Misteri i tretë lidhet me kaligrafinë e qartë dhe të pastër, ku shehu pas asaj kishte vendosur të vriste veten. 27. Zhdukja ushtarit Roje dhe një punojse e familjes kanë hedhur të tjera dyshime. 28. Një tjetër mister lidhet me qëndrimin që Hoxha mbajti pas vdekjes së shehut. 29. Hoxha e shpalli shehun poliagjent, një njeri që e kishte 27 vjet kryeministër. 30. Pas 30 vjetësh nga vdekja, nuk është vërtetuar që shehu të ketë qenë në shërbim të ndonjë agjenture. 31. Ministri i Shëndetësisë në atë kohë, Lambi Ziçishti, deklaroi se Mehmeti nuk ishte vrarë veten. 32. Pas kësaj, Ziçishti u shpall armik dhe u ekzekutua bashkë me disa zyrtarë të lartë. 33. Kryetari i grupit të shoqërimit Ali Çeno ka dhënë versionin e tij pas vitit 90 si një vrasje të pastër. 34. Çeno ka thënë se shehu është vrarë pasi është helmuar ose vënë në gjumë. 35. Ali Çeno kaloi një kalvar të Tërburgu pas vdekjes së shehut. 36. Një mister tjetër është edhe dëshmia e Vas Çifligut, sekretarit personal të shehut. 37. Çifliku ka deklaruar se Mehmeti kishte përgatitur një fjalim prej 33 faqesh në byro. 38. Fjalimi bënte fjalë për autokritikën që ai do të bënte përpara Hoxhës. 39. Atëherë si ka mundësi që shehu të ketë përgatitur edhe kritikën edhe të shkruante letrën e lamtumirës? 40. Varrimi Mehmet Sheut është bërë më 19 dhjetor 1981 në varrezat e Sharrës. 41. Në varrim morën pjesë vetëm familjarët e afërt dhe një grup i shërbimit sekret. 42. Vetëm pak më pas është kryer varrimi dhe varrimi i tij në një vend që mbahet sekret. 43. Gjetja e eshtrave është bërë më 21 korrik 2001 në afërsitë të fshatit Ndroq në Tiranë. 44. Disa ekspert kanë bërë analogji me rastet të ngjashme për vdekje të dyshimta. 45. Një rast unikal është ai i ri ekspertizës së kompozitorit gjerman Ludwig van Beethoven. 46. Pas më shumë se 200 vjetësh është kryer ekspertiza e vdekjes së kompozitorit. 47. Zyrtarisht vdekja e tij ishte cilësuar natyrale, por duke lënë pak dyshime. 48. Pas ekspertizës së eshtrave, pas dyshekujsh, rezultoi se kompozitori ishte helmuar. 49. Janë disa ekspertë që kanë hedhur idenë e rihapjes së hetimeve për vdekjen e Mehmet Sheut. 50. Deri më sot, nuk ka asnjë nismë reale nga organet e drejtësisë për rinisjet e hetimit.